Kemi vendosur me bo muzik rock që na atë kohë dilshin protesta non stop edhe thirrshëm për demokraci. Bujar Berisha, jam këngëtari një grupit të Kosovës, tira Troja. Troja është një prej grupa që është e kriju me 90-at, atëhere u ka qenë qëtojna golden age e rockut e heavy metalit, edhe na kena vendosë me fillu me bo muzika. Na 90-at, kemi kënu kunde regjimit Miloševićit direkt, të ndrejten, ajo kanë, që me thonë, jo veç na, po gjithë shka o kanë, do thonë, gjithë gjdo lëvizje që u bo, qëfar duhet drejtimi, gati, ka pas gjithë qëllim lirinë. Kemi menu që mas luftës këna me kënu kanë tjera shumë, happy shumë, po fatkesisht nuk ka dalë që ashtu na kemi vazhdu me të njëtin avaz, veç tash jenë ndru karakteret, ma nuk është Miloševiqi ata, po tash jenë njerës tonë. Më thonë që kur nuk shumë para menu që na këna me kënu kunder njerëzve tonë. Me gjana simbolike më nëmë me andru menje dikuj. Në qofë se 0.1% më ri me ndru, na e njëmë si sukseset. Po na e përdorëm kongën si mjetë për me shprej pakënaqësinë tonë. Tash më së bohëna dhe në shumë negativ se këtu nuk është këtë ze, nuk është qasë këtë, nuk është zinë kënë. Po na shta është edhe një nënë, është edhe dëshira jonë që na kena qefë shumë mirë me po venin. Troja, they are going to support us continuously, as well as it's a non-governmental organization that is active in Kosovo as of 1999. It basically takes care about for the children without parental care. From all the concerts, from all the tickets that they sell in the concerts and the products that they sell, 10% of their income it's donated for the SOS children. And it will have an impact, especially at the audience that they have. And it's already known that they have quite big audience all over Kosovo. Po na dojmë me jap një mesaj që javlen me qenë njëri, dhe më thonë javlen me qenë njëri i mirë, edhe me qenë se na si njerëz nuk jetojmë për gjithmonë, është shumë mirë në qatë kohën sa jeton edhe ki mundësi me sa i aktiv, me lanë gjanat mira për mas që njerëzit me të majtë men për gjanat mira. Qaj është qëllimin? Jo mori me ndru! Na, mori me ndru! Edhe na kena me ndru! Okej? Okay? Ja! A e një hëtë me shkullu me një kohë! Kjo është tonë në fullin për sotë!